lidhur me këtë që tha dhe Geldini, se kam të thënë këtë edhe më përpara. Po. A kemi, e kam shtruar edhe si pyetje, a kemi në loja reaktivizimit që si Beleri në retorikën mediat greke, apo që edhe në politikën e jashtë me lidhur me Shqiprin, në momentin që kemi një lidhje më të ngushtë me Italinë, sidomos jo vetëm thjesht me çështjen e asaj që emigrantëve. Por edhe lidhje ekonomike, po thua. Por edhe në aspekte tjera dhe në ato që mund të priten. Unë duket si të dyja vendet janë shumë të vëmendshme ndaj njëra tjetrës për mënyrën se si kanë si kooperohet me Shqipërinë dhe cilat janë linjat e bashkëpunimit. Në fakt, sot do të them dhe një gjë sot, se në ditën që është godit, ose le themi gjykata kushtetuese vendosi për ta pezulluar, sot ishte edhe takimi i grupit miqësisë Itali-Shqipëri. Nuk e di nëse është koincidencë apo jo, po është një element faktik. Për të parë edhe raportet e forcave në vendin tonë. Ne këtë pjesë mund ta ezerojmë këtë pjesë që do flasim edhe për marrëveshjen dhe vendimin e gjykatës. Por që sepse u përmend tu që parë jo takimet e Mitsotakis me Erdoganin apo me lojrat e tjera që bëhen BE. Pa dyshim që këto janë faktore, sepse se cili vend ka interesat e vetë. Në momentet e tanishme, ku gjithçka është e paqartë, është terren shumë i rrezikshëm dhe gjithkush shikon edhe interesat e vetë spari personale të vendit të tij, pa dyshim që këto janë elemente të cilat do të ngrenë krye. Po. Është për të ardhur keq, domethënë që ishte një moment i mirë për Shqipërinë dhe por që gjithsesi ishte moment i mirë sepse është konflikti në Ukrainë, po. Nëse kalon dhe ky konflikt, nuk jam dakord me atë që ti kërkohet shumë llogari dhe opozitës lidhur me qëndrimit që duhet të unifikuar. Jo. Unë nuk e shikoj që opozita ka mbajtur një qëndrim shumë. Jo, për ishtë vërtetës, nuk është mbrojtur. Beleri është lënë në qelinë e ti, por unë kam tezën time pse ndodh kjo. Okej, pse ndodh kjo? Unë kam tezën time sepse mendoj që zoti Berisha nuk bën asnjë mbrojtje kot. Dhe gjithmonë e ka trajtuar çështjen e Belerit si pjesë e opozitës, po, si goditje ndaj opozitës. Ndërkohë që pjesës greke i ka interesuar faktisht të fokusohet si minoritari dhe me çështjet e minoritetit. Dhe jo si element i opozitës. Kam përshtypjen se Berisha do e këtë kërkuar këtë gjë, që më mbroni që të dalë me tezat tuaja. Por derisa nuk e ka dhënë këtë shans Greqia dhe Berisha ka mbajtur këtë interesante.